shpallet në kërkim ndërkombëtar Klodian Bane, akuzohet si ekzekutori Jurgen Kurtit. Kur ka kaluar gati një javë nga zbardhja e vrasjes së Jurgen Kurtit dhe identifikimit të personit që qelloi plot 20 herë në drejtim të tij, policia ka shpallur në kërkim ndërkombëtar Klodian Banen. Për kapjen dhe arrestimin e 38 vjeçarit nga Patosi, policia e shtetit ka kërkuar ndihmën dhe nga homologët e tyre. Burime nga policia bëjnë me dije se në zyrat e Interpolit janë dërguar generalitetet dhe foto të 38 vjeçarit, të cilat janë shpërndarë në gjitha pikat kufitare të Bashkimit Evropian. Gjithashtu burime thonë se po negociohet dhe me familjarët për të treguar vendodhjen e tij, apo për të mundësuar dorëzimin e 38 vjeçarit. Nga burime policore mësohet se Klodian Bane nuk rezulton të ketë kaluar kufirin, por grupi hetimor ka dyshime se 38 vjeçari është larguar nga vendi ynë me identitet të rem, por nuk përjashtohet mundësia që të ketë kaluar kufirin ilegalisht nga kufiri i gjelbër. Emri Klodian Banes u zbulua për herë të parë gjatë dhënjes së dëshmisë në polici nga Olci Qilaj, në pronësitë të cilit ishte automjeti tip Benz, që u përdor nga autorët e dyshuar të vrasjes së 26 vjeçarit Jurgen Kurti. I pari që ra në gjurmët e grupit hetimor për vrasjen e Kurtit ishte Elsi Leventi, 21 vjeçari, ruan televizjet e viktimës duke njoftuar dhe antarët e tjerë të grupit. Sipas provave të siguruara nga grupi hetimor, Leventi, Qilaj dhe Berberi dyshohet ta kenë ndihmuar Klodian Banen me makinë, me gjetjen e armës dhe me gjurmimin e Jurgen Kurtit prej 2 javësh.